pushoni një qast nga aktivitetet e shumta dhe dhe gjoni një komend për jetën nga doktor Harold Sala. A më do t'i mua? Nëse më doni, mbani urdhrimet e mija. Unë gjillin si pas gjonit kapitulli 14 vargu 15. Simoni Jonas, a më do t'i mua? E pyti Jezusi Pietrin. Kur Jezusi e ka bërë atë pytje, Pietri duhet këtë menduar. Pa prit pak, si mund t'a bësh atë pytje pas gjitha saj që unë kam kaluar me ty? A e mban mend? Unë isha ai që të ndoqi deri në shtëpinë e kryepriftit pasi ta arrestuan në kopshin e Gjetsemanis. Nëse Pietri e ka menduar, nuk e ka thënë me zë. Megjithatë, kur Jezusi e sfidoi përgjigjen e tij duke i bërë të njëjtën pyetje 3 herë, Pietri duhet të jetë bezdisur. Nëse edhe juve do t'ju bëhej e njëjta pyetje, si do të përgjigjeshit? Nëse ai do ta bënte pyetjen më personale dhe do t'ju pyeste: A më do mua më shumë se sa kopshtin? Më shumë se sa flesh të flesh gjumë të dielave? Më shumë se të fitosh para duke e shtrembruar të vërtetën? si do të përgjigjeshit ju? Kjo është disi personale, apo jo? Por a nuk është kjo realiteti? Kur komunistët nisin të sundonin kinën, si pas David Eichmann, një nga analistët më të mirë informuar të, të qështjeve kineze, atje jetonin rrëth një milion të kryshterë. Më pas filloj persekutimi. Gati gjysma e njerëzve që e quanin vetën të kryshterë, i këthyën shpinën besimit dhe vazhduon me turmën. Qmimi i tyre ishte shumë i lartë, dashuria e tyre shumë e dobot. A mund të ndodhë kjo aty ku ju jeni? Ka ndodhur më parë dhe mund të ndodhë sërish. Kjo ndodhi kur një mori ushtarësh komunist zbritën në Kore në vitet 1950. Sipas Billy Kim, ushtarët e palës tjetër rrethuan një kisht të vogël në Koren e Veriut, dhe duke marrë pikturën e Jezusit të pikturuar nga një artist, e vendosën atë jashtë kishe, duke i urdhëruar njerëzit të esin pranë pikturës dhe ta shkelnin atë, ose të përballeshin me vdekjen. Sa e pakëndshme kjo që duhet bëjmë. Disa menduan, do ta bëjmë, por kjo nuk do të thotë se e besojmë këtë që po bëjmë. E me gjitha të, një vajzë e vogël thiri me mos përfilje. Nuk do të bëj këtë. E dua Jezusin sa të mos shkel mbi atë fotografi. Më pas, tha Kim, oficeri përgjegjës foli duke thanë. Gjdo kushë e mohon zotin e ti, mohon edhe shtetin, dhe nuk është i denjë që tjetoj. Dhe ishte jeta e saj, jo ajo e personave që e mohuan besimin, ajo që u kursyë. E do një vërtet atë që ju e quoni shpëtimtarin të uaj, në muajt e partë të shekullit të njëzet, një rizgjim frymore preku vendin e vogër të Welsit. Kur minatorët e qymyrgurit u kthye në besim, karakteri i tyre laik ndryshoi dhe në miniera filluan thashë themet, kur mushkat që mbanin karrocat me minerale nuk dëgjonin më të sharat me të cilat ishin mësuar. Por ajo që shumë njerëz nuk e dinë është që ajo lëvizje ma e madhe e perëndis në Wells filloi nga një vajzë vogël adoleshente, e cila qëndroi në një takim lutjeje dhe e qet tha: Unë dua Zotin. Ajo filloi të përlotej dhe ta përsëriste atë fjali: Unë dua Zotin nuk ishte ndonjë predikim i rëndësishëm, nuk ishte ndonjë revolucion i madh teologjik, por thjesht një deklaratë dashurisë që zemra ndjeu, deklaratë që doli nga buzët e një adoleshente. Sot ne dëgjojmë shumë për dashurinë e Perëndis për ne. Por çfarë mund të thuhet për dashurinë tonë për të? Zemrat tona reflektofshin fjalën e himnit të Elizabeth Prentis. Më shumë dashuri për ty o Krisht. Më shumë dashuri për ty. Dëgjoj lutjen që un po bëj gjunjëzuar. Kjo është kërkesa ime. Më shumë dashuri o Krisht për ty. Më shumë dashuri për ty. Më shumë dashuri për ty. Pietri ju përgjish tre her pyetjes e Jezusit, a më do ti mua? Më pas, Jezusit thjesht tha, më ndiqë. Kjo vazhdo në tjetë mënyra e vetme për të vërtetuar fjallet tuaja edhe sot. Sa po të gjuat doktor Harold Sala në këtë komend për jetën, Për më shumë informacion për këtë program, vizitoni radio 27.net. Do dëshironim shumë të nashkryonit në infoet radio 27.net.